Atëherë të ndëruar vëllezër xhamatlin, karshi këtij obligimi edukimit të fëmijëve tan në aspektin islam, në frymën islame. Çu shikimi raportat. Me kët emanet që e nga ona Allahu subhanahu wa taala dhe nga i dërgori Allahut. Sa pi edukim fëmit tan, sa pi mësojmë atyre dinin, sa për e tregëm atyre se kush është Allahu, pejgamberi dhe kjo fe. Sa për e marim dorën e tyne drejt gjamis. Sa për e tregëm atyre atyre se shka është halal dhe haram. Sa për e tregëm atyre se shka Dashurin dhe Allah dhe pejgamber i tali selam. Sa për investim këtë dretim? Se cili për juve mundet me dhënë për gjizhën vetë. Sa për investim? Djali jota për falë namaz. Vajza jota për falë namaz. A ka namaz që të tonë? A ka ezan? zanë, gruja për të falet? Djali, vajza? Wa mur e salati, Allahu për thotë, o ti i cili beson Kuranit. o ti i cili po pretendon që je pjestar i umetit Muhammed, Allah për të urnon, prej mbi shtatë palë që je, wa salati, urnoj e familën tonë me të shka, me namaz? Pasa shka për thotë, osta bira alejha, bëndë sabër në këtë dretim. Më bëndë sabër në këtë dretim. Her pas here, më uullë aforteje. Her pas here, më jau dëshuru fene Allah ta zë u gjellë. Her pas here, më ju tërgu atyre se gjeneti është hakë dhe gjenemi është hakë. Her pas here, më ju tërgu atyre se ku shanë sahabët e rësurullohët. Her pas here, më ju tërgu atyre se një ditë o zhditë a kja këna me dalë para më dhni salohët dhe k Kështu duhet me investu një prind në shkollën e ahiretit, në shkollën e gjenetit. Se për ndryshe të ndëruar vlezër gjematin, konsideromi traftar të fjallës Allahot edhe të fjallës pejgamberit, a.s.s. Që ka konsideromi? Nëse këtë emanet, nuk në këtë emanet nuk investojmë, e lojmë pasdore, e anashkalojmë, nuk marim se be për shkacet, që ka thonë pejgamberi alisatu selam, alli mu aulade ku salam, so janë i fëmive të e namazin, edhe ata kurin moshën 7 vjeqare. Shpesheri themi të rinjve, që i kanë fmit dvegjel, një vjet, dy vjet, fjallin e parë që duhet të jamësën, fjallin e parë që duhet të jamësën, fmiut tonë, vazës djalit është fjalla Allah, që nuk mbyllët goja, mblevja në zemrën e fmiu ton frigën ndaj Allahut subhanahu wa taala frigën ndaj Zotit sinqerisht të ndëruar lezer, është për të qajtur. Në këtë drejtim, tek edukimi familjarë, në përgjithsi dhe veçantit tek fëmijet tanë. Duke pas parasysë se ku po jetojmë, duke e ditur se na po investojm shumë në shkollën e dynjas, ajo duhet. Po po duhet se të gjithë kemi mësuar dhe të gjithë kemi arrit diçka, kemi kryer një shkollë. Por shumë pak, shumë pak populli janë muslimanët po investojnë në këtë drejtim, nëse kishe me pa djalin ton mirë në këtë dynjas, kishe me pa edhe në botën tjetër mirë. Në xhennet me të ndërmjetësuar vladi jot para madhnisë së Zotit bën e veten. Vallahi emanet, se për ndryshe konsiderosh këtë drejtim këtë dopsi që fse i dopën këtë dretim e fmit e tu, se ti e mostër, edhe nuk investon kurgjo, nuk kjep kurgjo në këtë dretim, atërë vë Allah konsiderosht trahtar i fjale sa Allah të dhe pejga më selam. Argumente kemi atin kuranor, në suratul anfal, ajetin 27 të të Allah subhanu wa ta'ala, ja e juhe lëdhina amenu, la të khunu Allah wa rrasule, oju të cilët keni besuar, dhe të Allah o u gjelë, mos e trahtoni Allahon edhe të dërruarin e juj në të emanetin që e keni marë në kuptimin e gjonë emanet në kuptimin e gjonë në kemi shumë emanetin para zotit po dhe që kuj emanet është që kemi ndaj fëmive tanë që atyre më jam su dinin më botë të edukuar e mja pa hajrin atyre edhe këtë krijesat e këse dynjaj edhe ti mja pa hajrin edhe ma halë mja pa hajrin edhe ti pasaj nëse mja pa hajrin e vladit tonë që kur mësë me të harun doan dhe lutje Nëse traftohet kjo emanet atë e konsiderojmë ishim traftar të Allahut dhe pejgamberit selam. Ja ju lidhin amenu la takhunu Allahu wa rasule wa ta takhunu emanatikum. O ju që besuat mos e traftoni Allahun edhe pejgamberin sepse ju e traftoni pastaj vetveten e juaj.